Lewis Hamilton sezonin e ardhshëm do të garojë për skuderinë gjermane Mercedes, duke zëvendësuar Michael Schumacher, pilotin e njohur i cili pritet që në fillim të këtij viti të largohet nga Mercedes dhe ndoshta edhe t'i jap fund karrierës së tij në Formula 1. Të paktën kështu mendon Eddie Jordan, emër i njohur i botës së Formula 1 prej afro 40 vitesh, aktualisht komentatori Formula 1 për BBC, rrjetin e njohur televiziv britanik. Në një postim të fundit në rrjetin social Twitter, Eddie Jordan ka shkruar se piloti i McLaren Lewis Hamilton do të shkojë sezonin e ardhshëm tek Mercedes për 6 milionë sterlina. Madje më vonë për BBC Sport ka sqaruar se kontrata me spalve pritet tashmë vetëm të zyrtarizohet, duke deklaruar se menaxherët e Hamilton janë takuar disa herë së fundmi me drejtuesit e Mercedes. Po ashtu Eddie Jordan e ka për tashmë fakt të kryer të rrejqen nga Formula 1 të Michael Schumacher në fund të këtij viti. Pas kësaj deklaratës të Jordan që ka trazuar ndjeshëm botën e Formula 1, ka ardhur edhe reagimi zyrtarëve të McLaren, të cilët përgjigjëruan këtë deklaratë Eddie Jordan. Stafi që menaxhon Lewis Hamilton na bëri të ditur se nuk ka asgjë të vërtetë në këtë lajm që qarkullon. Tratativa mes nesh dhe Hamilton për rinovimin e kontratës vazhdon, u shpreh një zyrtar i lartë i McLaren. Tashmë mbetet për të parë se sa të vërteta janë deklaratat e Eddie Jordan në lidhje me kalimin e Hamilton tek Mercedes. Ndërsa të tjera detaje interesante që Jordan ka dhënë në Twitter janë edhe zëvendësimi i Hamilton tek McLaren me Kobayashin, ndërsa tek Ferrari në vend të Felipe Massas, sipas Jordan do të shkojë Heikki Kovalainen.